Yo, persoon, ik ben Q, we zijn met video naar Lalda's Gaming. Dus op deze video moet je zetten, abonneer, like, subscribe, share en follow op Instagram. Link in de description, het is. Ik zou deze video met Gangs of Vegas, een slide jullie als team, ze komen bij mij her. En dan doe het afschoon, je doet het aan mij nog een day. En dan weet je een video, ik kom bij. En dan doe het afschoon. At video, zo nu kom bo, kom thon që nuk do jullon iq pa video, nuk kom bo, e në qo që video e draje. Nuk e fshoj. Fali pak, du t'a qiri këtë me Facebookin. E qela njerës. Që të imloj, unë e shtetë se instalove, më vukëm thonë që të bëj lo video me PUBG Mobile. E nga li adës tjem, nga bo një bëndë një video me PUBG ose me dhe një loj tjetër, se vetë me Gangster Vegas nuk bëndë, se me një loj zdinë këtë bëjsh, a më unë e dhe qesë me pjër loja. Unë la, unë e jom level 15, jom, se këtë e kom pasën për i mati. Dhe hinë loj. Duhë shpjegur pa, grafikën e ka të mërë, duhë shpjegur gjë e tjera që janë. Bëzu që ju e dini. A më njerë së dhe që se gjerë jalo stem video, hini i qëlluan, ja? Kara vdor, si e shefni, grafikën e ka të fort. Ska më kuqë që dhe i prim balon. Që i pëm balon të arzjedhin vendin. Këtë shkojmë. Bujna luft. E në unë video shumë bëj për ditë që i në jom shkollë. E dhe një vetë. Kusho... E dini se o shkollë, e në pak dhe dalën për shkollën dhe dhe keni sa më shpesh video. Kjo leja për gjani së si Free Fire, ja, më është kjo leja me fortë se Free Fire. Kitë më thonë se Free Fire, ja, me fortë, a më kjo PUBG, ja, shumë me fortë se Free Fire. Mu një këllivili pësmet me ka qitë gjallin dhe gjështim me ka qitë.
Good man under the arm. Tom PUBG come here. Buena de Nikhil. And then Pop Jason Jays in it. So, Barbo Kila, so Zord. Që mund të marrë që makinën, si sa unë ju, po mund të marrë, e mora që këtë gjëj kilë sa e në t'i vrasë. Dalo me gjithë të ndukur se një, që e të kuka. Më falë një pak, e bëna një kill, si që shëfni, që në një tjetër ka. Ta vrasëm e në atë. Dhe shpak, të shumë kua. Jo njëzë më fa një pak, i bona di kilësa. Bëm hala.
Jam të i gjithë se ka hala për të vra. Ju të thoni këse rajt rakot, unë rajt rakot jam të kërkau kela për të bo, ose për të vra. Që njënë, hiki, ama më dedale, s'ka ku qëkoj. Shumë ke kjo zona. Qeku, ha? Që njërë si vëmë 3 kila, kils. E marëm që këtë. Marëm e një pjumët. E pa që i vëmë 3 kilsa. Që prap ka. Të gjejmë kua, që njërës. Ma gjithëm plombat. Dëmë hejke. Që njërë si bon 4 kill. Shumë bëm hala kill. 4 kill sa i kena bo një qëtaj. Unë nuk du të hinë këtë zonën këta, se me njëherë të më vrasën. Kë kjo zonë arrenë shumë. Ose të thkinë në prapë, dëshkua në ala nëse ka njës për dra, po që i qesën ta. Nëse të kjo videje gjatë është e merë, ama nëse vuj kilsa që du një, të është të gjejnë ashtej. Që njërës i këmë bërë 5 skillsa. Këmë hika e zonë me më vejt, jo. Ajo atëj mund të më vrasën.
Qenë njerë që janë të mëra, unë mund vdes ta, nëse vdesën e përfendoj video, 5 skills e i këmë bo. Një që kjo është video me 5 skills e përfundoj se më vrahan. Që a shihemi nesër, natën e mirë. Natën e mirë, që kjo është video, më bëni like, subscribe, share, follow Instagram, link in description. Natën e mirë.